Atëherë përshëndetje Arben për ty dhe për të gjithë ata që janë duke na ndjekur në këto momente. Ne momentalisht ndodhemi këtu në Dardani tek Santeja, ku pas raportimeve që kemi marrë nga disa banorë të këtyre banesa që janë banorë rezident, ata kanë janë ankuar se nga punimet të cilat është duke i bërë komuna në këtë zonë, drejtoret e podrumeve të gjitha ndërtesave që ndodhen këtu janë ozurpuar nga komuna, pasi që komuna është duke vazhduar me punimet të cilat është duke munduar ta bëjë si një shëtitore e cila thirrë shëtitoria e Santes, duke munduar ta zbukurojë brenda kësaj zone të gjitha drejtoret e podrumeve të cilat ndodhen këtu në këto ndërtesa janë ozurpuar dhe janë bërë paçashme nga banorët rezident. Pa tjetër që banorët po kanë kërkesa të vazhdueshme, kanë pasur kërkesa të vazhdueshme në komunë që të bëhet lirimi këtyre dritarëve, pasi që është shumë i nevojshëm, sepse që 25 vite është bërë ky uzurpim nga komuna, mirë po, asnjëherë nuk banorët nuk janë marrë parasysh nga komuna. Patjetër që tash do ta shohim një herë edhe nga pamjet, pastaj këtu afër meje janë edhe disa banorë të këtyre ndërtesave të cilat janë banorë rezident. Pra siç mund ta shihni nga pamjet Arben, të gjitha përfundri këtyre pllakave ka dritare të podrumeve të cilat janë mbuluar nga këto pllaka të cilat vetëm sa i ka shtuar komuna. Mund të vretë edhe tutje atje pari se punimet janë duke vazhduar nga komuna, edhe pse banorët rezident mund të themi se kanë luftuar kogja fort për të ndaluar të punime, pasi që si pas tyre këto dritare të podrume janë shumë të nevojshme, pasi që nëse blokohen të gjitha këto dritare dhe si që janë blokuar, atëherë mund të jenë, nuk mund të asajrosen dhe brenda atyre podrume ka dhe ujë, lakshti, dhe shumë gjërat e tjera. Atëherë mund ta shihni edhe nga pamjet, dhe pa tjetër që këtu afër meja është edhe njëri nga banorët rezident, zotri Besim Shala, i cili do të na tregoj më shumë detaje rreth këtij problemi dhe kësaj procedure të cilën është duke shkuar nga komuna. Atëherë nderuar, faleminderit shumë për kohën tuaj. Po, faleminderit televizionit Kanal 10 që keni ardhur në terren të shihni pra problemin ton, problematikën ton. Ne kemi raportuar edhe tek Arbeni në tek ankesat atje, para disa dite, pra këtu që shihet në teren, dritaret tona janë të uzurpuara, po uzurpohen nga komuna me këtë projektin e platos. Ne kemi bo ankesë që këto dritaret të lirohen, kërkesat tona nuk janë për fill fare, komuna po vazhdon me punë të veta me uzurpimin e dritareve tona. Pra kërkesa nuk është marrë parasysh, për kunder premtimeve që kemi pas takime me drejtorat e komunës, me drejtorin Krenar Gjaferi, dhe përveç të ndime, pra nuk kemi pas, dhe më thonë, përgjigje pozitive në ankesat tona. Vlen të ceket se ne kemi dëgju edhe përgjigjen e Krenarit ndaj ankesës tonë, kinë se ka dy kërkesat të ndryshme të banorve, për hapjen e dritareve të plot dhe një loj pjesërishëm. Kjo më bjen keq, mirë po është pasakt, sepse ne jemi banorë këtu, në gjitha takimet kemi cek nevojnë e hapjes së plotë të dritarëve. Kështu është edhe në ankesën zyrtare që kemi dërzu, pra jemi vetëm ne banorët që kemi dërzu ankesë dhe kërkesë për hapjen e këtyre dritarëve, nuk ka ankesë kërkesë tjetër. Mund të ketë ndoj kërkes tjetër eventualisht, mirë po ajo dyshoj se është manipulume nga bizneset, ndoshta edhe nga zyrtarët e komunës. Sepse gjithnjë po e potencoj ne banorët rezident, cilë t'jemi ne këtu dhe tjerë që ne i përfaqësojmë, kemi kërku gjithmonë këthimin në gjendjen normale, asë zë më tepër. Nuk po kërkojmë shumë nga komuna, vetëm këthimin në gjendjen normale të dritarëve tona të podrumeve, njërë që të ketë ajrosje, ndryqim dhe gradualisht të heket edhe lakshtia që ekziston në përpodrume që është rrezik permanent edhe për sigurinë e ndërtesës dhe të murëve që vetë se kanë fillu të qahen, dhe më thonë, për shkak të izolimit dhe blokimit që 25 vite që nga pas lufta, kur këto dritare kanë fillu të uzurpohen pjesërisht dhe tani edhe përfundimisht nga komuna si që përshihet me këtë projekt, është shtru zhavori, janë shtru plakat dhe nuk është përfil kërkesa jonë absolut fare hiç. Pra kjo po i bjen një mënyrë që po favorizon bizneset, banorët rezident nuk po merën parasysh, është komplet në favor të bizneset që ta shfrytëzojnë këtë hapësirë,
për biznesin e tyre, për lokalet e tyre, për ndoshta ma vonë sigurisht kanë më këthy edhe tarasat që shkanë qenë këtu, uzurpime tjera. Pra, po e ceki se absolutisht nuk është në interesin e banorve, nuk po bëhet kjo projekt për interes banorve, por për interesat tjera. Mirë, Arianita, nëse mund të më dëgjoj besimin. Gjërimin komunën, kemi prit me reagu. Po, pa tjetër. Po, edhe do me thonë kjo është qka po bëhet, është një vepër ilegale, është një loj legalizimi i uzurpimit thjesht, që është kunder ligjshme, është ilegale. I ndërum, realisht, kërë pata krenarin drejt për drejt, a i më tha që edhe kryesisht pranarët e lokaleve janë kundër që të hapen këto dritare për shkak se kundërmimit që vjen nga poshtë realisht. Ba pranarët e lokaleve, a janë banor rezident, a janë banor të këtyre lagjeve, të kësaj lagje realisht? Po, të jemi të qartë, pronarët e lokalëve mund t'i numrojnë ngisht, ajo një 2-3 që jonë edhe banorë rezident, nuk e mohoj atë, mirë po ato nuk i përfaqësojnë këtu nimi banorë tjerë, sa jemi ne, dhe nuk e përfaqësojnë kërkesën legjitime të banorëve rezident këtu. Ata mund të përfaqësojnë bizneset, mund të përfaqësojnë këdo tjetër, por jo banorët rezident. Ata kanë interesa tjera, kanë interesa me uzurpu dritaret, me shtru tarasat, me uzurpu hapsirën publike, pronën private që e ndritarët tonat për drumeve e kësisoj. Nuk është pra në interes qytetarëve, jo. Absolutisht jo. Po mirë, a keni folur... Dhe prandaj unë kërkoj nga komuna që të përkra banorët e jo bizneset, në këtë kuptim. Qartë, a keni folur me projektusin, a ka ndonjë zgjidhje që mund tjetë përbashkët të bëndë një vetilimi brendshëm, një që asë mos pëngohen lokalet me kundërmimin e mundshëm nga dritarët dhe asë... Po, zotë Arben, po kjo kemi folë edhe me kontraktusët edhe me zyrtarët e komunës, vazhdimisht na kanë premtu se do të gjinë, nuk është gjithë zgjidhja. Zgjidhja është shumë e thjeshtë, lirohen dritaret, gjys metre duhet mu tërhek, me gërmu, me lëshu pak nivel, mu qelë dritaret. Pjesa e kundërmimit, unë besoj se edhe komuna i ka resurset, po dhe ne jemi të gatshëm të ndalen ato rjedha të kanalizimit e të ujrave që ka rjedhin. Mirë po, pra vlen të ceket, kur ndërbimi vjen pikrisht nga lokalet, jo nga banorët, po lokalet për shkak që kanë bërë këtë përdorime të rjedhive të kanalizimit, kyqeve ilegaleve. Ne kemi pas raste kur, do më thonë, po drumet tana ka rjedh direkt rjedhja nga lokalet, do më thonë, nga kanalizimet e tyre. Nuk vjen ajo kundërbimi nga banorët, ajo vjen pikrisht nga lokalet, për shkak këtë përdorimeve tyre. Dhe kjo problematik mundet mu zgjedh, pa problem, edhe nga komuna dhe nga biznesit. Dhe ju përthoni që në momentin e renovimit të pëdrumeve nuk do të ketë me kundërmim nga ta, po kjo është ide? Ne besojmë shumë se nuk do të ketë kundërmim, do të ketë ajrosje, do të largohet lakështia, ndoshta ndoje intervenimi vogla aty këtu për ndoje rjedhe ka me pas nevoj, mirë po nuk është pun që zbot, është një investim shumë i voglë. Ne punë të mdoje, bile i kemi kry vetë, kemi pas gati 1 meter uj aty i kemi largu. Më thonë, kemi largu bërlogun ujnë shumë të ka shumë pak ujtë të hymje tana për shambull atje. Është një intervenim i vogël që du të më bëhe dhe më zhjithë më këthy. Pra po thonë, kur gjësë polypin këthim në gjenë normale, këto dritare kanë egzistu. Mos mendojmë se po jetojmë në gjungull këtu, jemi në qendër qytetit. Është po kërkojmë normalitet, më këthy dritaret në gjenë normale, edhe lakështia do të largohet, edhe kundërmimi do të largohet dhe ka zgjidhje për të gjitha problematika tjera. Bile, dhe nuk janë të kushtueshme. E jo të shkohet kështu në mënyrë tegër, vazhdohet me në uzurpim, 25 vjetë uzurpim dhe vazhdojmë prapë uzurpim. Këtu nuk ka interes qytetarë, nuk ka interes publik kur fare. Mirë, momentalisht, çfarë po ndodh aty, apo jo, zdi besim, është vetëm renovimi i platos së Santes, dhe në momentin që të vendoset kjo dhe do ta definoj fatin e dritare të podrumeve, apo? Po, pikërisht, është renovimi i platosës Santes dhe po, nëse vazhdohet kështu, do të thonë përfundimisht, do të fundosen dritaret tona. Kjo, do të thonë për neve është e papranueshme, ne nuk e pranojmë këtë, kërkojmë mohap dritaret. Kjo tek e fundit po i bjen sigurisht një lloj kozmetike nga komuna, po duam të shtrujmë disa platu. Përkundrazi ne disa pasazhe apo hyrje që kemi pas i kemi renovu vetë, bile me ndërmarrjen publike banesore, edhe me investimet tona.
Bile s'ka pas nevoj fare këto hymit, dhe më thonë, tunelit apo pasajet që përgjua. S'ka pas nevoj mundru ato plaka, mundru ato pjesë aty. Po, shtu, shku, shkele shka, shku punimi, është, dhe pikrish po këtena interesi që dëtarve nuk po përfilët. Qartë, kuptova, ju do të bëjmë një story televizive, për këtë ne kemi biseduar realisht njëherë me drejtorin Krena Gjatheri, do të vazhdoni Arianita me storje, edhe me rëfimin e banorve, edhe me, do të shkojmë sërish të komuna, dhe gjithsesi që do t'ju kërkojmë që të bëjmë një zgjidhje për këtë situatë të pazakonshme. Santeja mish dikur ka qenë një prej oazave të themi më të populluara në Prishtinë, me shumë gjallërie, shumë kafeterie, shumë tri e treja që kanë qëndruar aty. Me kohë i ka humbur, në Prishtinë ndodhë vazhdushëm, kjo është proces, të themi, i njohër, kur zhvendosja e koncentrimit të trive ndodhë nga një zonë në zonën tjetër, dikur ka qenë në Santé, pastaj një kohë ka qenë tek rruga Recep Luci, pastaj ka qenë shumë kohë tek kafet e vogla, rruga B. Momentalisht ku është koncentrimi? Ku po bëhet neja momentalisht? Në ka kohë që s'kam dalë. Ne kemi, ne kemi, pasuri që s'ka dynjaja. Se kemi djem me vajza, veç për ta ishkon se faja. Rrugët janë për plot, janë për plot, vajza si zeza, dalin e shepisin. Ku është momentalisht e koncentruar gastronomia? Arta, Dilara, ajde se, ju dinë, ku e dinë, ku? Janë për plot, djem nga top honja, prejma allës muha gjerve, e u ljupiana, ljume ljumë për tokën, që ka arqenimi, se ku kari. Pe i dit kanë arta dhe Dilara, nuk mund dalin më në mëngjes, se kom mëndu që s'jan të dalë. Prep se emisioni gjithë po fillon. Elbini nuk del, Elbini kejt pun t'i banë rrjetës sociale, s'ka nevoj me dalë. Hajde, Sabri, hajde! Dini, krejt i ka me follow, unfollow, qaq! Ka njëherë për një follow, i merë katër unfollowa. Nga bregu i djeli në tërë, në rezikon! Rrugët janë për plot, janë për plot, dhjemë të ri, nga vëra një jetësi e nga qendra, shkoj në rëbëri. Lume, lume për tokën, që ka arqenimi.